Shumë për këtë intervistë ekskluzive dhënë për ne. Sido që tjetë, do të shkojmë tani në pikën kufitare ndërmjet Polonisë dhe Ukrainës në Medika për të parë se si është situata atje, nëse pati blule për gratë refugjate që tashmë kanë vërshuar këtë pjesë të Evropës shkaku i situatës në Ukrainë, apo janë vetëm gjërat elementare për fshirë këtu shqime veshmbathje që po sigurohen për refugjatët për të shprëngulurit prej Ukrainës. Kronë ne kemi në lidhje të drejt për drejt, si kurse ditve tjera të kaluara. Kron, mirë mbroma. Mirë mbroma, Arbresha, mirë mbroma gjithve juve që po në ndeshni. Si që po e shikon, jemi të të ndu që në këto momente kur temperaturat kanë rënë në minus të ngromi, pak sa gjendemi në pikën e Medikas, këto në vend kalimin ku të gjithë refugjatët Ukrainas kalojnë në Poloni. Në fakt, në këtë pjesë janë dy vend kalimi, është i Medikas edhe i Korçovos. E ndërsa shumica refugjatëve të cilët kalojnë për këto pika, fillimisht i drejtohen kryeqendrës së kësaj pjesë të Polonisë, pra Krakovës. Transporti i tyre bëhet kryesisht me tren, ndërsa në ditët e kaluara në qytetin e Pshemishl ka pas probleme si pasoj e mbi ngarkesës me refugjat, andaj që këto ditë është hapur edhe një pikë e cila në të kaluarën përdorej për çështje komerciale, pra për udhëtimin e mallrave, është adaptuar për udhëtimin e njerëzve, krejt kjo me qëllim të mos bllokimit të qytetit të Pshemishl. Aktualisht nga Ukraina në ditën e 13 të agresionit rus kanë kaluar mbi 2 milion, e ndërsa mbi 1 milion janë fëmijë, ndërsa 1 milion në përgjithësi prej refugjatëve kanë kaluar pikërisht në këtë pikë, në pikën e Medikas. Ajo që më bën përshtypje shumë këto ditë është edhe solidariteti i treguar nga populli polak, të cilët në çdo formë tentojnë të jenë sa më afër refugjatëve ukrainas. Këtu pranë me e kam edhe një vajzë, të cilën e kam pa në temperaturat e ftohta gjatë gjithë kohës me prindë të saj, ndërsa tash po e shoh vetmuar, por më duk shumë arsyeshme me pas një intervistë me të. Hello, first of all, can you tell us what's your name? Zuzja. Where are you from? I'm from Warsaw. From Warsaw. How did you travel here? Po, intervistuesja e cilën po e intervistojnë Kronin, dërruar që buës është nga Varshava dhe po tregon që është në mosh të re, por që mendon se është shumë normale për të që të dalë në ndim të tjerve. Kronin po e pyet se nga perspektiva e saj, si e shë ajo numrin e gjithësyre refugjatve që po kalojnë në këtë pikë kufitare, ajo tregon që janë duke u përpjekur në mënyrë që të sigurojnë ushqim, pije të ngrohta, por nuk është se kanë edhe shumë mundësi. Ajo thotë që është shumë normale për të që ta bëj këtë veprim dhe t'ju ndihmoj njerëzve të cilët faktikisht kanë nevojë. Është shumë natyrale, thotë, për mua që ta bëj një gjë të tillë nëse kam mundësi. Kroni po e pyet se për sa ditë ka në plan që të qëndroj këtu, ajo thot se ka disa ndryshime, jemi këtu thot për 4 ditë, do të qëndrojmë edhe për disa ditë të tjera në këtë pikë kufitare. Kroni po e pyet se cila ka qenë diçka më diçka të përbashkët që kanë me refugjatët të cilët po kalojnë këtë pikë kufitare. Ajo thotë se është guximi njëra prej gjërave që ka vrejtur më së shumti tek refugjatët të cilët po kalojnë në këtë pikë kufitare, pra në Medika, në kufirin ndërmjet Polonisë dhe Ukrainës. Did you have the chance Kroni po e pyet se sot do rritja ndërkombëtare e gruas, nëse ajo ka pas mundësi që t'i dhurojë një dhuratë nënës së saj. Ai thotë se kanë pasur lule dhe u kanë dhuruar atyre, por edhe të tjera grave refugjate të cilët kanë kaluar në këtë pikë kufitare. Dhe marë parasysh situatën të rrethanat në cilat ndodhen aktualisht. Kjo ishte vetëm një nga shumë vullnetarë të cilë po solidarizohen me popullin Ukrainas. Kjo është parasitja ime nga pika e Medikas. Realisht kjo pikë vetëm sa është ndërtuar, ndërsa të gjithë trenat që vinë këtu tentojnë që me liru sa ma shpejt qytetin dhe shkojnë direkt nga pika e Medikas në drejtim të Krakovës dhe qyteteve tjera ma ndhoja në Poloni. Unë ju falenderoj shumë, kjo ishte lidhja e radhës nga kryeqendra e cila i pret të gjithë refugjatët të cilët vinë nga vendet të cilat janë ekspozuar agresionit rusë, që kryesisht janë pjesa më lindore Ukrainës. Faleminderit shumë, dëgjojmë në paraqitjet e radhës, linja për juve në studio.
Po, Kron, gjithsesi, shumë të faleminderit për këtë inkuadrim të drejtpërdrejtë këtu në Infomagazin, dhe jam refugjatët ata të cilët po